Në ditë e vështira ne njohim të lisht, po ne njohim dhe më të mirët e racës tonë. Ne të gjithë e njini me Diramën. E njini me Diramën e transformimit Tiranës, e njini me Diramën e ngjyrave të bukura, e Diramën e këtyre pemëve që sot po bëjnë kuror dhe hije. E njihni me Diramën. Po e Diramën e vërtet. E Diramën që sot një gjithë Shqipëria. Dhe e Diramën që sot respekton gjithë bota, ne njohëm ditën e Qiametit. Nga ora 4 e mëngjesit, nga ora 4 e mëngjesit kur atërmeti dhe kur u ngriti gjithë shteti në këmbë. Dhe çdo ditë, fillimisht duke mbledhur të gjithë ndihmat, fillimisht duke ulur gjithë qeveritë rëndësishme të botës, fillimisht duke gjetur paratë, pastaj duke bërë projektet, pastaj duke shkuar shtëpi në shtëpi, shkollë në shkollë, kantier në kantier, aty e njohëm Edin e vërtet. Edin e vërtet që njohim të gjithë. Siç njohëm gjatë pandemisë në Ajadën, edhe të gjithë mjekët e tjerë, e siç njohëm vaksinatorët, e siç njohëm të gjithë stafin ton, jo të gjithë heronjt vinë me pelerinën e Batmanit e Supermanit.